E, çau, ka. Çau. Ku ke? Po për mua ku kesh për shumë biciklën, ej? Ku ke po të veti? O më lësho biciklën. Zhdryp prej biciklës. Pse më çat kom bo ty? Zhdryp prej biciklës se po të vraj, zhdryp! Kallzo ku ke? Në punë kesh. Ku po punon ti? Sekretar në shkollë ja kom nisë që ditë. Ah, mirë shumë. E, masi ku kishe tu punu sekretar, kallzom ti mu, pse nuk mi lene rahat qikat në shkollë? Cilat qika më aty plot qika ko? Mos mu bën budall ti mu. E dim fort mirë për çka po veti unë. Këqyre, nëse ki fjallën për qëndresën, nuk e di pse s'pe lojnë më në shkollë. A peshe që pe dishe për çka të veta? Hm? Mos gabo me më rrajt se ta kërsas me njëherë. Vallaj nuk më rrej, unë nuk e di pse. Çfarë sekretari je ti që nuk e din çka bëhet në shkollë, kon e lojnë shkollë, kon s'e lojnë? Po t'jap dy mundësi. E para është me shku te shtëpia e Demit edhe me ju kërku falje për budallakit që i keni bo. E, a bën me ditë mundësinë e dytë? Mundësia e dytë është më të vrane. Po pse më nuk gjë nuk di?